Stacioni i pompave në Porto Romano është vënë për herë të parë në punë në 6 qershor të vitit 1963. Fillimisht me tre pompa italiane me kapacitet të përbashkët 9 metër kub ujë në sekond dhe më pas me dy pompa hungareze me të njëjtin kapacitet. Hidrovori u ndërtua më së shumti për të kulluar e shkripëzuar 3500 hektar tokë të Kënetës, ndërkohë që pasi u vu në funksionim, kujdesej për kullimin në 7000 hektar tokë. Duke parë se rreshtet e prurjet në situata të caktuara ishin mbi kapacitetin përpunues të 5 pompave, u shtuan edhe 4 pompa të tjera dhe të gjitha së bashku përballonin 24 metër kub ujë në sekond, duke i dhënë zgjidhje përfundimtare dhe të prehshme frikës nga përmbytja. Aktualisht në stacionin e pompave në Porto Romano funksionojnë 7 pompa, të cilat janë 24 orë në gatishmëri. Stafi i përbërë prej 8 elektropompista dhe 6 zgarista hasin vështirësi në punën që kryejnë. Pasi që pompa të vijen të gjitha në punë, duhen detyrimisht të furnizohen me 24 metër kub ujë në sekond, ndryshe shkaktojnë avari të mëdha. Por ky funksion nuk ndodh kështu, pasi kanali ujrave të larta prej kohësh nuk thellohet dhe nuk pastrohet nga beturinat e shumta që hidhen brenda në të. Nëse këto kanale do të funksionojnë normalisht, stacioni i pompave largon ujin për 3 orë, në të kundërt mos funksionimi i tyre rrezikon përmbytje të Kënetës.